Mirëmëngjesi. Kafe do të bëj sot dy topsa. Në kokë që të bëj gjas me Rela, por nuk është kjo tema që doja të flisja sot me ju, sepse kjo është një video me thonjë. Por në momentin që sa do editoja klipet e videos së re, mbura re që fillon atje ku do filloj, domethënë. Pjesa e parë që nga fillimi e deri te manikyrjet e pastrimit e thojtë të çdo gjë ishte fshir. Ose më saktë ka fshirur dhe fshirun pa dashje, po nuk e di, domethënë u habita edhe vet, kështu që kjo është thjesht një info para prake për të mos u habitur që fillonte një pjesë që por mund të shtoj një pjesë të shkurtër që e kam bërë në TikTok. Që pak a shumë të dini se si kam filluar. Me thonjë, edhe kaq kisha unë, nuk do pika kafe, do shikoj të editoj video në fund, do ta hedh, edhe ju shikojni dhe me kaq shikojeni. Kështu, ika, shikoni video tani dhe shumë faleminderit. Erdhi më në fund momenti t'i bëjmë thonjë, këto kanë mbajtur 2 javë dhe do mbarin akoma më shumë, por thjesht unë doja t'i ndroja, marrim frezën dhe pastrojmë pjesën sipër. Kush ka pyetje rreth produkteve që unë përdor edhe videove të tjera për thonjt, mund të shkojnë te playlist Nails. Kështu, tani vazhdojmë me manikyrin, me pastrimin e mishrave të thojt. Më pas përdor këtë gelin e Sally Hansen, është shumë i mirë, shkrin komplet mishrat e thonjve dhe të ndihmon shumë në pastrimin e kutikulave. E një masakrova thonjt i bëra gjakosa, po hajdo. Kështu, tani po thuaj se mbarua me manikyrin. Jo po thuaj se po mbarua, u gjakosëm në dy vënde, po it's not a big deal. Çfarë do bëj tani? Do limoj me lim komplet bazën e thojt. Për ta bërë sa më që në mënyrë që të bëjmë bazën, primerin, bazën edhe gelin. Edhe do futem pikë në Instagram të mesazhet, të shikoj çik video që më ka nisë ajo goca. Edhe ti shikoj para prakisht para se të vendos gelin. Do jap formën e dëshiruar, unë lajt thaj formë 4 ore mund t'i jap vetëm se nuk janë të gjatë për majë dhe me majës më pëlqen gjithsesi, po dhe oval nuk më pëlqen kjo gjatësi, me isi dhe oval. Se di, po gjithsesi do t'i shkurtoj edhe pak, ka të thjesht do t'i le 4 orë, po ndosha një qik më të imët, më fin, para, jo komplet. Do t'i gryje i anët. Anët. Kjo është forma që do t'i jep pak a shumë gjithë. Thojnë, shpresoj të jetë drejt. Nëjse, me pjesën e dhënjes së formës e të komplet manikyrit e komplet mbaruam domethënë me dorën e parë, me dorën e majtë. Okej, bën fokusin te figura kjo prandaj. I dash formën që doja. Gjatësinë i gryva mirë mirë bazën e të gjitha, këto janë gati tani për të vendosur primer, bazë dhe gelin e njëri tjetrin edhe ngjyrë. Për të vazhduar domethënë me hapin tjetër, por është ora pa 10. Edhe në 12 duhet të marrë djalin, kështu që do bëj një pauzë. Për të vi djali pasaj shpresoj të më lejë të punoj qetë, se të pjesa e gjelit është më kyçje, do me thamë. Hello, ja ku erdha për sëri djalin e mora. Ky është gjeli që ka porositur vetë në Amazon. Ky është dehidratori. Kjo është ajo gjia që më ra në AliExpress, që nuk po gjia kapakun, po kapaku është ky këtu. Ja ku ishte. Ta ndjerim një jashtë, si dihet, nuk i dihet. Kjo është top coat. Dali më duhet primeri, dehidratori, primeri, baza. Ja ku është primeri. Kjo është primeri që do përdorim. Bëj qik me dehidrator tani. Kështu, lampën e vura gati, tani do marrë. Ku është primeri? Kështë dehidratori? Të marë primeri? Po? Kështu, pas i është tarë primeri, vendosim bazë. Anole!
Tani ideja është që unë do vendos vetëm do bëj një gishtin e madh. Dhe koca i bëra këto meditatome kështu. Kisha marrë një nga një më mirë se më vjen orari për të marrë dhe gocën edhe pak ASMR. ASMR në keni nga djali ju gjanëm, se tani s'ka më qetësi këtu. Kur të vide vajza pastaj fillon lufta, pastaj kush e di se kur do ta bëj dorën tjetër. Të përfundojmë një njërën me sukses, edhe tjetërën që është edhe djafta, që duhet ta bëjë me të majtën, e shkreta onë çdo heq këtu. Ky është gjelin që ose mbani më. Tani do marrë një furçë. Marrë këtë furçë. Pase nuk është fuqa e duhur, po banja tani. E do marrë vetëm pak fare, do bëj vetëm shtresën e parë. O, edhe fusë e fura. Lëdhe këto 10 sekonde. Sa bukur duke tani? Vazhdojmë me pjesën kryesore tani, aplikimin e gjelit. Në fakt, mund të vazhdoj këshu me gjelin, t'ja që jep një shtres tjetër, shtreta edhe jam në regu. S'kam të da bëjet me goglën, po që bëj një goglë këshu edhe Ups, e preka një qikë. Se qa po bëjnë nuk e di, po fillojmë. E një normalisht që unë po bëjë qudira këtu, e di. Por hajtë mo do me thënë. Ishe fusim tani të fura edhe. Pasaj regulojmë duke i dhënë formë me lim. Rëndësi ka mos o marri ajer. Oh, që nga gurë, tje që të qikë pjesë sipër si ngjitëse. Forma është skandaloze normalisht. O nëne, po do të regulloj me lim. Mirë dhe kaq si për herë të parë dhe si për herë të fëdhjetë që do t'i bëjoj. Ok, shatë që kom të fort. Shu, mbaruam me këtë fazë. Tani do aplikojmë top coating në furë, edhe do të alë, do shikojmë pas asë si do duket. Kurioze jam tani të disa si do duket, se kjo është hapi i fundit, t'i eshi jap shkëlqim. Okej. Okay. Ani kjo s'ka nevoj se është no wipe top coat. Me gishin e madh, me gishin e parë mbaruam, tani njësoj do bëjmë me gishat e tjerë. E di sa duhet të marrëm, po do mësoj të syri besoj. Fillojmë të punojmë tani. Çka puno është ti më po bëj aty tani? Do puno ke ti. Çfarë punoj dhe unë pak? Ja, ishe shumë duket. Problemi është që kemi prekur qik mishra të sipër. Imaginon do të kur të vi momenti të bëj dorën tjetër. Qap, le, timi, motër. E vendosi në furë 60 sekonda dhe e limoj i jap formën. Pak shumë nga brënda. Se si ndron kjo? Mbarova... Më ngeli pojqen në fyt. Mbarova me duart, mbarova dhe me dorën e djathtë, të cilën nuk e kam bërë dot. Aq mirë sa mund ta kem bërë dorën e majtën, dhe të majtën nuk është se e kam bërë perfekt, po me të majtën jam. Se s'po bëhet fokusi. Ha tani.
Me të majtën jam goxha e kënaqur. Realisht. E djata pastaj lë shumë për të dëshiruar. Ka e bëri më në fund fokusin. Kjo është dora e djatë. Ka goxha defekte. Këto e madhë nuk e dija zvetë, ka një formë shumë të çuditshme, po të dija që ati bëja. Okej, okay, si përfundim, ky është përfundimi, por duhet të regoj një dy gjëra. E para është ajo që ju a të regova kur më erdhi nga AliExpress, janë këto si ti pluri dzidzash, ka shumë pak material brënda, meret me një këshu nga këto që lyhen sytë ato të vjetrat, ose të kalamajve të marrë një nga ato të gocës, edhe e bën kështu ka sipër, do ta bëjmë bashk. Kam më shumë mundësi atë do bëj. Por kam bërë edhe dy gjëra të tjera. Si për shembull kjo gjëja këtu. Shpër fokusi po. Kjo shumë interesante, vë manikyrin këtu, edhe pasaj e bën French. Edhe këtë duhet ta provoj, por gjithsesi për herën tjetër bashkë me poligjelat edhe me metodat e tjera që do t'i bëjmë një nga një, por besoj se do bëj këtë. Duhet të mbaroj një dy punë edhe pastaj do i lë këto, nuk do t'i mbledh, do bëj një dy punë. Thash 10 milion herë mora vesh, po do gatuajm, do ham te banaku se tavolinë e gazën e gazanun ja mama. Edhe pas e do bëj atë me shimer, me Hailey Baldwin, e thoja Hailey Bieber nails. Jam bërë shumë virale, po. Jo se s'kanë ekzistuar më para, po si duket i bërja jo dhe i bërën të gjithë. Bashkë me mua, që do të bëjmë sot. Tani është ai momenti që duhet të provoj këtë gjën. Po jemi me zhurmë kalamaj shtu, ma bëni halal, që mos ta bëjmë me voice over. E hapim këtë gjën. Okej. Okay. Shiko sa pak ka brënda aman. Kjo disa cent mund të ketë kushtuar. Disa cent ndosha ka bërë kjo, po e ke përsysh shumë pak. Me sa kam parë unë i bëjnë bit top coatin. Këto. Edhe i vendosi prap top coat në fund. Kështu që shumë do e bëj dhe unë. Po marrë kështu. Po provojmë kishin e partë, që kam si del. Wow! Wow! Nuk e di si e daloni i mëtë. Wow, që nga nona. Si vetë si është normale si është me këtë. Okej, okay, qenga super. Okej, duke qenë se është shumë zhurmë këtu, i ka të bëjë të gjithë fajin të tjerë dhe ne kthehemi rezultatin final. Goca. O goca, wow! Nuk e di po. Okej, okay, kjo është përfundimi. Këtu është me xixa, këtu është pa xixa. Kjo është extra, kjo është basic. Por që... I like it, do bëjde tjetërën. Do të bëjde tjetërën? Të të bëjde pasaj. I ga se këtu filloj zhume ma, e tani më tërën. Më në fund baruam, po mbaron dhe bateria, kështu që po përshëndete. Falendej shumë. Bye bye! Edhe më thoni sa ju kam pëlqyer, a ju kam pëlqyer, a do t'ju bënit dhe ju. Kështu si unë jam shumë e kënaqur.